përshkruar të premten që sa po shkoj, janë tri, e po ara është marveshja për zhvillimin e projektit. Kjo është ajo marveshja bazën në shkruar në mes të Ministrisë e Ekonomisë dhe kompanisë që është krijuar që quhet Lindja Solar që do ta ndërtoj këtë impiant për një kapacitet të instaluar prej 100 megawatt, një investim i cili është vlerësuar në kohën kur është ankondi kur është lansuar është vlerësuar te 37 milion euro, çmimi mund të lëviz pak varësisht nga sigurisht nga çmimet e tregut, ndërsa lokacioni është në Kramovik, në të komunës Rahovecit, është një sipërfaqe prej 105 hektar për afërsisht, që do të shfrytëzohet për ndërtimin e këtij impianti. Marveshja e dytë është marveshja për dhënjen me qirat të tokës, ku prap Ministria e Ekonomisë, që ka marrë këtë tokë në shfrytëzim nga Qeveria Republikës së Kosovës, ja kemi dhënë me qira për investitorit për 30 vite, plus kohën e ndërtimit të impiantit. Dhe marveshja e tretë është marveshja për blerjen e energjisë, që është nënshkruar nga operatori i tregut, Kosti, i cili është zotuar që për 15 vitet e ardhshme do të blejë energjinë e prodhuar nga ky impiant për një qmim prej 48.88 euro për megavator që përmenda më herët. Dhe gjithashtu, sigurisht, marveshja është përfshin edhe përveç kapacitetit, lokacionit e të tjera, edhe specifikat teknike, për eficiencën e paneleve solare, për cilësin, certifikimet e produkteve të ndryshme që do të përdoren e të tjera në mënyrë që të sigurohemi që cilësia është optimale. Kur pritet të filloj ndërtimi i këti parku solar dhe kur pritet të përfundoj, pra që të hynë në funksion dhe të shfrytëzohet energjia që prodhohet aty? Kjo në një mas varet nga eficienca në lëshimin e lejeve të ndryshme, leje ambientale e të tjera, por maksimumi i afatit që është paraparë për të hyrë në funksion, për të komisionuar është 2 vite nga data e nënshkrimit. Qeveria e Kosovës fton të gjithë punëdhënësit dhe punëkryesit në komunat e Mitrovicës.